Gjendja me zjarrin e zonën e Mendrës është përkeqësuar dhe situata mund të cilësohet dramatike, tha për televizionin Teuta shefi i shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit Saubi Mehmeti. Për arsye të erës së fortë, aeroplanet nuk kanë mundur të vinë në ndihmë, kurse zjarri ka marrë kthesë përsëri kaullishta. Zjarrfikësit ndërkohë janë duke munduar që të krijojnë një zonë tampon në mënyrë që të ndalojnë përparimin e zjarrit. Mehmeti u bën apel të gjithë qytetarëve që kanë mundësi që të ndihmojnë me mjetet e tyre, sidomos në këtë rast të nevojshme janë sharrat e drurit për të krijuar zonën për bllokimin e zjarrit. Si duket situata përsëri është vështirësuar, ku ka arritur zjarri dhe çfarë kërcënohet? Për fat keq është një që se kemi parashikuar se situata ka qenë jashtëzakonisht e qetë deri në orën 9 të mëngjesit. Mirë po, në orën 9:30 ka eskaluar situata dhe për momentin është shumë dramatike. Kur them është dramatike, vërtet frynë një herë me intensitet të lartë, e cila e ka drejtuar stihinë e zjarrit në drejtimin, ka dëmet mund të jenë të paparashikueshme, pasojat mund të jenë shumë të mëdha në drejtim të mbrojtjes dhe në drejtim të qytetit. Prandaj unë bëj apel edhe në drejtim të qytetarëve, të cilët janë të gatshëm, të cilët mund të na ndihmojnë në këtë moment, sidomos pronarët e ullishtave, që dalin ta ruajnë ullishtin e vet, ta pastrojnë, ta krijojnë një brez mbrojtës me motorsharre, me çkado që të munden, me mjete rrethanore, që ta bëjmë një brez mbrojtës që mos të kapërcejnë në ullisht. Tani pjesa më rrezikuar është Mendra 2, ku edhe për Mendra vogël, ku për fat keq ka edhe disa shtëpi në atë pjesë dhe që janë të para të rrezikuara. Tani për momentin me ndihmën edhe të ushtrisë malit të zi, të cilët na i kanë vënë në dispozicion dy autovetura, do të shkojmë në mbrojtjen e atyre shtëpiave atje fillimisht, sepse veturat tona i kemi të shpërndara në vende ku paraqet rrezik. Tani më njoftuan se aty ku kemi fikur 4 ditë e 4 net, do thotë është riaktivizuar një zjarr dhe nuk guxojmë ta lëshojmë atë front sepse rrezikon qyteti. Ky është rreziku më i madh. Prandaj të gjitha makinat tona thojnë se i kemi të bllokuara. Kemi kërkuar ndihmë nga aviacioni. Për momentin është e pamundur të na ofrojnë këtë ndihmë për shkak të erave të forta që fryjnë në Podgoricë dhe nuk mund të ngritin avionet dhe vetmja shpresë është qytetarët, Zoti dhe ne vet këtu si shërbim. Prandaj edhe diçka tjetër. Kam kërkuar edhe një ndihmë prej drejtorisë e emergjencave të na sigurojnë ndonjë autovetur nga shërbime të tjera homologe që të na vinë në ndihmë sepse qyteti jon është në rrezik. Edhe një herë kërkoj dhe apeloj nga qytetarët. Ju lutem, është momenti që tregojmë qytetari dhe përgjegjësi qytetare ta shpëtojmë ulqinin ton, ullishtin ton dhe me një fjalë ta ndalim këtë zjarr i cili na rrezikon të gjithëve.